Tani ça ndodhi në atë moment që ju pam në përleshje? Ç'ishte ajo përplasje me bashkinë? Ishte dëgjesë, ça ishte? E, ishte dëgjesë. Dëgjesë, e para. E dyta. E dyta? E dyta, se e para e ka hongër. E hongër. Se gjithë janë gënjy me një ma E në s'ka problem. Tek e para u gënjyet. U gënjyet. Tek e dyta? Tek e dyta jemi bë gjithë kundra, të gjithë kundra. Janë mbi 80 vetë, 70 Po, tek ato firmat që pashë unë? Po, janë mbi 70 vetë që kanë firmos. Kundra, kundra, kundra. Në mësi harri dhe Kundra. Ala s'ka lartë collë këto, si janë s'ka lartë pesë Itali. Pra, 80 janë vetëm këtu, se ju njerëzit i keni jashtë, apo? Jo, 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 sa jemi në plesht. Vjesë kom kom 4000 5000 kom jashtë. Pas kjo, vetëm një djalë. Edhe sa ka ki, e sa ka ki, e sa ka ki. Jemi, jemi, jemi çereku, çereku, a kupton? Vetëm çereku ka mbetur. Çereku këtu. Që ato 60. Jemi çereku. O nuk futet njëri kom, po të kemi fëmijët këtu. Nuk futet kom njeriu këtu. Po janë në Itali. Po si kemi? I kemi vetë derolat. E qartë. Faleminderit. Respekt, respekt.